Përshëndetje të nderuar shikues. Sonte në emisionin Udhëve do ndjekim ulëmtimin Ndikimi rus në Ballkan. Do të shohim bashkë se në çfarë forme po mundohet të shtrijë Rusia ndikimin e saj në vende që synojnë integrimin perëndimor si në Maltezi, Maqedoni, Shqipëri, Serbi, gjithashtu në mas të madhe edhe në Kosovë. Lidhur me rrezikshmërinë e influencës ruse në Kosovë, kemi folur edhe me analistin amerikan Janusz Bugajski. Pashtu kemi dëgjuar që në raportin e fundit të Departamentit të Shtetit Amerikan, si fakt shqetësues është paraqitur edhe armatosja e Serbisë nga ana e Rusisë. Se me çfarë teknologjie të armatimit kemi të bëjmë dhe sa përbën rrezik për vendet e rajonit ky armatim, ka komentuar njësi sigurisë Agim Musliu. Ta ndjekim. Mediat ndërkombëtare, por edhe njohës të Ballkanit thonë se propaganda, organizatat dhe shoqatat kulturore ruse kanë shtuar praninë e tyre në Ballkan. Sipas tyre, Rusia po mundohet që ndikimin e saj ta shtrijë në mas të madhe tek vendet që aspirojnë integrimin, si në Maltezi, Shqipëri, Maqedoni e në mas të madhe në Serbi. Ndikimi rus në këto vende po shtohet përmes investimeve të Rusisë në media, minjera, hotele, fabrika e organizata kindse humanitare. Se Rusia po mundohet ta shtrijë ndikimin e saj në mas të madhe edhe në Kosovë, tregon një raport i Senatit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës mbi marrëdhëniet ndërkombëtare. Sipas Departamentit të Shtetit Amerikan, shqetësues është numri i organizatave pro-ruse në Serbi, që tashme kanë kaluar në qindra. Njëra nga to është Lëvizja Patriotike Zavetniqi, e cila ka qëllim kryesor angazhimin kundër pavarësisë së Kosovës, sikur edhe pengimin e antarësimit të Serbisë në Bashkimin Evropian. Zyrtarët e Shtetit Amerikan nuk besojnë as në pastërtinë e qëllimit bamirës të qendrës humanitare ruso-serbe në Nish. Ata kanë thënë se atë shohin si një qendër ruse të spionazhit e ngritur në afërsitë e kufirit me shtetin e Kosovës. Në raport kritikohen artikujt propagandues të agjencisë së lajmeve Sputnik në vitet e fundit, të cilët kanë shkruar se shqiptarët e Kosovës kishin planifikuar masakra kundër serbëve të Kosovës me bekimin e perëndimit dhe se këta të fundit po nxisin paqëndrueshmërinë në Ballkan për të krijuar një pretekst për pushtim. Tutje thuhet se propaganda e Sputnik, e cila nisi në janar të vitit 2015, pati ndikim shumë negativ në raportet shqiptaro-serbe, meqense tashme 60% e serbëve kanë filluar t'i besojnë Rusisë. Habia më e madhe ndodhi në dhjetor të vitit 2017, kur përfaqësues serb në bisedimet Prishtinë-Beograd kërkuan rol aktiv të Rusisë në këtë proces. Derisa Rusia ka marrë rol vendimtar në pengimin e Kosovës në njohje ndërkombëtare, presidenti serb Aleksandar Vučić vazhdimisht takohet dhe konsultohet me homologun e tij rus, Vladimir Putin. Jo rallëherë në Beograd njerëz të besueshëm të Putinit kishin deklaruar se serbët e rusët kuptohen lehtë me njëri tjetrin për shkak të rënieve të njëjta. Prijesit fetar në Rusi e Serbi vazhdimisht japin mesazhe konservatore tradicionale duke sulmuar Bashkimin Evropian dhe zërat perëndimor. Serbisi është tërhequr shumë shpesh vërejtja se nuk mund të ulet në dy karrige në të njëjtën kohë, në veçanti nëse ato karrige janë larg njëra tjetrës. Kjo ishte si kundërpërgjigje për qëndrimet e qeverisë serbe, të cilët deklaronin se janë për antarësim në Bashkimin Evropian, por në të njëjtën kohë duke i ruajtur lidhjet e forta me Kremlinin.
Kështu kishte deklaruar zëvendësndime sekretari amerikan I shtetit Hojti, I cili kishte thënë që Serbia duhet të bëjë të qartë zgjedhjet strategjike të saj. Vendet të cilat dëshirojnë të hyjnë në BE duhet ta shprehin qartë këtë vendim. Nuk mund të uleni në dy garrige, sidomos pasi ato janë shumë larg njëra tjetrës. Është me rëndësi fokusimi, sepse kjo po ndodh shumë në Serbi dhe Ballkan. Është me rëndësi të përqendroheni në dëshirën e qytetarëve dhe në problemet kryesore. Edhe kancelarja gjermane Angela Merkel kishte tërhequr vërejtjen për ndikimin e Rusisë në vendet të caktuara e sidomos në Serbi. Merkel kishte deklaruar se do të duhej që vetëm ky fakt të bindë se sa e rëndësishme është politika e përbashkët europiane. Për ndikimin e Rusisë në Ballkanin perëndimor u diskutua shumë në mediat vendore e ndërkombëtare. Kjo temë hapësirë të madhe zuri edhe në Radio-Televizionin e Kosovës, përkatësisht tek emisioni Një Bugajski Orë. Autori këtij emisioni, Janusz Bugajski, ka intervistuar figura të rëndësishme dhe me ndikim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilët kanë komentuar ndërhyrjen e shtetit rus në Ballkan, por edhe qëndrimin e Serbisë karshi Rusisë. Ambasadori Daniel Fried, dikur ish diplomatës dhe ndihmës sekretari I shtetit, në këtë emision kishte deklaruar se vetë serbët duhet të vendosin për fatin e tyre. And what Serbia wants to do is up to the Serbs. Now, that's all. It's up to them. And there are cultural ties with Russia, Pravoslavny, Cyrillic alphabet, some good history. There's some other history. I don't think Russia was always such a good ally of Serbia, but that's not for Americans to say. Yeah. That's for Serbs to decide. And they have to decide where their national destiny lies and where they want it to lie, and it's up to them. Yeah. Evelyn Farkas, ish zëvendëse e sekretariatit të mbrojtjes së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, aktualisht antare e Këshillit Atlantik në Washington, ishte me ashpër duke deklaruar se presidenti serb Aleksandar Vučić është I ndërthurur me Rusinë. Vučić has done some very clever things in moving Serbia towards the West economically, but he's hedged far too much with Russia, and I think tilted the balance because of his internal political dynamics too far towards Russia. I don't believe in his heart he's interested in getting close to the Kremlin, but because of the alliances he has politically inside Serbia, he's had to kind of go along with this. And I think he's believed that it was tolerable in the military realm. But the reality is that the Russians have, for all intents and purposes, it looks like a base in Niš in Russia. In Serbia. I don't see how that should not be tolerable on the part of the President and Prime Minister. Ndërsa Mike Halzel, ish këshilltari Joe Bidenit, ka mbështetur deklaratën e ndihmës sekretarit amerikan Hojti se Serbia duhet të zgjedhë midis Evropës apo Rusisë. I think the difference between Republika Srpska and the ties between Serbia and Kosovo is really the EU, the big carrot there. The fact is, Mr. Vučić says he wants to join the EU. I believe him. Wants Serbia to join the EU. I believe him. There was a big flap because Hojti, one of our leading Balkan experts in the State Department, made a statement a few weeks ago that Serbia is going to have to choose between Europe or Russia, and everybody was bent out of shape. You don't say that. You know, he's right, ultimately. Ekipi I emisionit Udhëve ka intervistuar autorin e këtij emisioni, njëherët antar I lartë në qendrën për analizë të politikave europiane në Washington, Janusz Bugajski. Bugajski ka deklaruar se Rusia po mundohet që të krijojë kaos në Ballkan në mënyrë që të parandalojë integrimin e kësaj pjese në institucionet perëndimore dhe të shtrijë ndikimin e vet. Yeah, I think Russia has specific objectives in this region and it follows particular strategies. So in terms of objectives, I think Russia wants to prevent this region from moving into Western institutions. It wants to create as much, let's say, chaos as possible from which it can benefit.
And the longer-term objective, I think, would be to try and draw this region into some kind of neutral zone, outside of NATO, outside of the EU, one in which Russia can exert major influence. Its strategies we see in terms of attempts to destabilize certain governments. We saw this in Montenegro. To control certain governments or influence certain governments in the case of Serbia. In some cases it's successful, in some cases it's not successful. Because you have a strategy doesn't mean you can always achieve that strategy. And I think we've seen a failure in the case of Montenegro. Sipas analistit amerikan, pas përpjekjes së grushtetit në Maltezi, ku ishte përfshirë inteligjenca ruse, Washingtoni është duke i kushtuar më shumë vëmendje që të parandaloj raste të tilla. I think up until recently, the Obama administration believed that most of American influence and activities in this region could be given over to the European Union. The next step was for the European Union to bring these countries into the Union, to help with the reform process, to stabilize these countries. What we've seen, though, is after the coup attempt in Montenegro last year, behind which were the GRU, Russian security, Russian military intelligence, now there's more attention being paid to in Washington in terms of what are Russia's activities in this region and how do we counteract those activities. And the best example to me has been the recent US House of Representatives request for the Defense Department and other agencies to come up with let's say, an examination, investigation of Russian military ties in the region, to Serbia, to the Republika Srpska in Bosnia, and to other countries. I think that indicates a first step into trying to counter Russian soft and hard power activities. So I expect more US engagement, particularly in countering Russian influences which are intended to destabilize this region. I pyetur se sa mund të rrezikohet Kosova nga ndikimi rus, Bugajski ka thënë se Moska tashmë ka zier konfliktin në mes Kosovës dhe Serbisë, duke u munduar që të pengojë edhe bisedimet Prishtinë-Beograd, por sipas tij, kjo krijon mundësinë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të përfshihen më shumë në këto bisedime. Yeah, I think for Moscow, for the Kremlin, a conflict between Kosovo and Serbia, a simmering conflict, I would say, suits its objectives. It doesn't necessarily want an outright war, but let's say a conflict between the two prevents both countries from moving into NATO and European Union. It diminishes the growth of democratic institutions, and it allows for Russia to inject itself more in the economy and politics of both states. So for Russia, I think the objective is very clear. The talks, they don't want the talks between Pristina and Belgrade to succeed. They don't want either country to be seen by the European Union and by NATO as potential candidates. And ultimately, they would like a lessened US role. But what I'm saying is, paradoxically, the more Russia involves itself in this region, the more it's going to draw in United States. And I think that includes over Kosovo. United States may actually become more involved in discussions between Belgrade and Pristina as a result of Russian activities. Se ndikimi rus është I pranishëm në Kosovë, tregon vrasja e Oliver Ivanovicit, që sipas Bugajskit, prapa kësaj vrasje qëndron një dorë ruse. You know, you didn't ask me this, but the recent assassination of Oliver Ivanovic in Mitrovica, I think to me indicates that there is some kind of a Russian hand behind this. It serves Russian objectives. Whether it was performed by a criminal group or nationalists, we don't know. But there is a hand behind this, as we saw in Montenegro, which is trying to disturb normalization of relations between two countries in the region. And that you could multiply that throughout the Western Balkans. Në Kosovë inteligjenca ruse mundohet të depërtojnë në çdo kanal, andaj institucionet duhet I monitorojnë këto aktivitete, ka deklaruar Bugajski, duke potencuar se Mitrovica e Veriut, por edhe komunat me shumicë serbe janë vende për mundësi konflikti, por edhe të favorshme për operacione ruse. In the case of Kosovo, I think at every level, I think there needs to be close monitoring of Russian activities.
whether through the Serbian community, whether through church, whether through business, whether through energy connections, whatever the case, because the Russians the Russian intelligence tries to sneak in through any channel. I think any region which has insufficient central government authority, where there is, let's say, more availability for criminal organizations to conduct their operations, where there is, let's say, less checks on people crossing borders, who they are, what they want, what they do, and where there is less law and order, I think these sort of regions are primary territory for Russian infiltration, Russian subversion. If you add to that the possibility of stirring conflicts between Albanians and Serbs, then of course, northern Mitrovica, northern part of Kosovo, the 4 municipalities where Serbs are in a majority, provides fertile ground for Russian operations. But it's not the only region. There are many such potential regions around the Balkans. Shqetësim më i madh për Washingtonin sa i përket influencës ruse, sipas Bugajskit, janë lidhjet e përafruara ushtarake mes Serbisë e Rusisë, si dhe ashtu quajtura qendra humanitare ruso-serbe në Nish. I think we are very concerned in Washington about closer ties between military ties between Serbia and Russia. In addition to these weapon systems that you've mentioned, the MiGs, the S-300s and other weaponry, Russia, remember, operates a so-called emergency center or humanitarian center in Niš in southern Serbia, which is only a few miles away from the border of Kosovo. Now, most of our intelligence agencies suppose that this is not a humanitarian center, that this is in fact an intelligence gathering facility. Also potentially a facility that trains militias. I don't know if it's been news here in Kosovo, but over the last few weeks it has been uncovered that a Serbian militia loyal to the government in Banja Luka has been trained by Russian special forces. They were also recruited as mercenaries in the war with the separatists against the Ukrainian government. So these sort of connections between Serb nationalists, Serb government and Russian intelligence services on the military side is very disturbing for the region. And this report that I mentioned that Congress would like the Defense Department to put together, I think is first step in looking at how that can be countered by the United States. Rreziku potencial nga një armatosje e tillë bën të domosdoshëm krijimin e ushtrisë së Kosovës, por sipas Bugajskit, për një gjë të tillë duhet një bashkërendim me NATO-n e në veçantë me SBA-t. Yeah, I think every country in the region needs its own army. That's absolutely the case, both for controlling its borders as a form of deterrence, but also to participate with NATO. Because I think ultimately all countries in the Western Balkans, like all countries in the Eastern Balkans and the Southern Balkans, join NATO. And NATO is the European and North Atlantic Security Alliance. Kosovo does need an army, but there are various steps that need to be taken before it gets an army. And I think all these have to be closely coordinated with NATO, particularly with the United States and particularly with the Pentagon. You can't just create an army overnight. There have to be legal steps, there have to be constitutional steps that need to be taken, and of course practical steps in training a force, professionalizing a force, making it interoperable with NATO. And I'm ultimately of the belief that Kosovo one day will become a member of NATO. Se Rusia po tenton që të forcoj lidhjet me shtetin serb në mas të madhe në fushën ushtarake, tregojnë edhe donacionet, por edhe kërkesat për blerje të artillerisë më të sofistikuara të Serbisë nga kjo e fundit. Në tetor të vitit e kaluar, Rusia ofroi 6 avion dhe thuhet se ranë dakord për të siguruar 30 tanke dhe 30 automjete luftarake në Serbi, të gjitha pa pagesë. Presidenti Vučić citohet të këtë thënë se Serbia po negocion blerjen e sistemit të mbrojtjes ajrore S-300 nga Rusia,
Vendim ky që bie ndesh me ligjin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës të miratuar së fundmi, i cili urdhëron sanksione për çdo transakcion të rëndësishëm në sektoret e ushtrisë apo të inteligjencës ruse. Ishte ministri rus i mbrojtjes, Sergej Shoigu, i cili kishte deklaruar se këta avion do t'i japin një mburojtje të sigurt dhe garanci për sigurinë dhe pavarësinë e Serbisë. Ndërsa presidenti serb Aleksandar Vučić kishte deklaruar se këta avion nuk janë kërcënim për askënd, por tregojnë se askush nuk mund të sulmoj Serbinë e të mbetet pa ndëshkuar. Por njohës ndërkombëtar dhe vendor të sigurisë furnizimin e shtetit serb me artilleri të rënd nga Rusia e shohin si kërcënim të drejt për vendet e Ballkanit, sidomos për vendet të cilat kanë qenë në konflikt. Agi Musliu, njohës i sigurisë, ka thënë se Federata Ruse e ka përdorur dhe po e përdor Serbinë si mjet për destabilizim të Ballkanit. Kjo mund të shifet edhe në prizmën se Federata Ruse gjithmonë, bilen këtë dekadën e fundit është shumë e theksuar, e përdor Serbinë si instrument për destabilizim të Ballkanit perëndimor apo të Ballkanit në përgjithësi, atëherë kur i duhet dhe në vendet të caktuara kur i duhet për të ngritur tensione apo për të bërë tranzira në atë vend apo në atë shtet, siç i pam edhe në Maltëzi apo në Maqedoni dhe prezencën e agjentëve të tyre dhe në veprimet obstruktive, destruktive edhe në brenda parlamentit të Maqedonisë. Ashtu mundohet edhe nëpërmjet të Serbisë që të paraqes apo të destabilizoj spaku pjesën veriore të Kosovës dhe të paraqes Kosovën si shtet i cili është jo funksional. Sipas Musliut, Serbia po luan me dy letra, me perëndimin dhe lindjen duke munduar që të rikthejë ndikimin që e kishte në kohën e Jugosllavisë. Sa i përket rrezikshmërisë, Serbia mund të llogarisë në Rusi në këtë lloj përkrahje, por edhe politike, dhe mundohet që nëpërmjet kësaj të kalkulojnë mes perëndimit dhe lindjes respektivisht Rusisë, për të rikthyer edhe Serbia nëpërmjet Rusisë të përkrahjes së saj fuqinë dhe ndikimin e dikushëm që e ka patur në Jugosllavi dhe të rikthej nëpërmjet të këtij lloj presioni ushtarak, tregimit të muskujve, të rikthej pandan NATO-s apo karshi NATO-s atë imazhin e dikushëm dhe të përcaktohet si kujdestar i Ballkanit, ta zëm shembull konkretisht falja e këtyre aeroplanëve mund të ndikojë edhe në bashkëpunimin e NATO-s me Serbinë, duke i dhënë në mbikëqyrje hapësirën ajrore të Ballkanit, për të cilën tash momentalisht është përgjegjëse Hungaria. Armatosjen e Serbisë nga ana e Rusisë, Musliu e cilëson si kundërpërgjigje të Rusisë ndaj Bashkimit Evropian, por edhe duke krijuar sipas tij një mur karshi NATO-s. Nuk armatoset një vend për shkak se don ta ketë atë armatim, por sigurisht armatimi shërben për dy destinacione bazë, për të mbrojtur dhe për të sulmuar. Ky sistem raketash është ekskluzivisht i destinuar për mbrojtje kundërajrore edhe është shumë efikas. Kundër këtij sistemi shumë pak mund të ketë efikasitet edhe lufta ajrore, qoftë ajo edhe më sofistikuara. Unë mendoj që Rusia me këtë lëvizje e ka vendosur dorën e zgjatur vetë në Ballkan, apo tek lojtari i tij më i besuar tek Serbia, pikërisht për këtë që po e thuni, të sigurohet një mur pandan NATO-s dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të ketë përgjigje në çdo moment nëse mund të vijë gjatë një agresion i mundshëm. Se sa janë të rrezikshme arme që Rusia i dhuroi si donacion Serbisë dhe se me çfarë teknologjie kemi të bëjmë, njohësi sigurisë por edhe i armatimit, Agi Musliu, i ka spjeguar në veçanti karakteristikat e tyre. Me këtë flotil, të cilën e dhuron, më thojza, Rusia Serbisë, e vendos Serbinë në vend të parë në Ballkan sa i përket supremacisë ajrore, por
Në kohëve të fundit, në vitin e kaluar, fund të vitit kaluar, Serbia bën edhe një kërkesë, presidenti Vučić bën kërkesë në shtetin e Bjelorusisë edhe për 7 aeroplanat të tillë von MiG-29, me të cilën kompletohet flotila aty në diku rreth 23 MiG-29 në Serbi. Aeroplani MiG-29 është kundërpërgjigje apo pandan i aeroplaneve F-15 e F-16 Eagle të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Është një aeroplan super modern, i sofistikuar, i filluar projekti viteve 70 dhe janë prodhuar një sër modelesh të ndryshme për përdorime të ndryshme, por modeli bazë apo ai përgjithshëm është me një destinacion, me një gamë të gjerë të veprimit, si gjuajtës, bombardues taktik, bombardues i lehtë, bombardues i rënd ndonjëherë, në bashkëveprim me Suhoj 25 dhe Suhoj 35 së fundmi prodhimit më të ri të Federatës Ruse. Do të thonë bashkëpunojnë në aspektin taktik dhe janë të avancuara me modele të ndryshme, janë modele të cilat janë në përdorim në shumë vende ndryshme të botës dhe e kanë kostën goxha të lartë, diku rreth $2 milion kushton modeli bazë. Kokpiti dhe kaska e pilotit, disa modele e kanë edhe në vizirin në anën e majtë të syrit të pilotit, shënjestrin e përcaktuar, do të thonë ku të shiqon piloti edhe aty gjun edhe me predha, është armatosur me raketa air-tok dhe air-air. Raketat air-air shërbejnë për distancat shkurta dhe të mesme, do të thonë në luftë me aeroplana dhe gjuajtës armiq të aeroplanave dhe dhe raketat air-tok janë të pajisur edhe me laser elektronik, do të thonë mund të përzgjidhet edhe shënjestrat e cilat gjuhet dhe është preciziteti goxha i madh, do të thonë gabimi mund të jetë plus minus 1 metër. Musliu ka treguar edhe karakteristikat e sistemit të raketor S-300 që presidenti serb Aleksandar Vučić ka deklaruar se do t'i blejnë nga Rusia e që sipas Musliut, një gjë e tillë do duhet të ishte patolerueshme nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Po, janë me destinacion kundërajror, po mund të shërbejnë edhe për destinime të luftës tok-tok, respektivisht të shkatrimit të objekteve të blinduara apo të forta të armikut, por edhe të ushtrisë armike. Sistemi SAM-300 apo S-300 është prodhim rus dhe është zhvilluar viteve 70 me destinacion të sulmit dhe të mbrojtjes të kundërajrore prej aeroplaneve armik. Është një sistem shumë i sofistikuar i cili vepron me radar dhe mund të delegohet, domethënë post komanda e radarit mund të delegohet prej 10 deri në 40 apo 40 km larg, prej ku mund të dirigjohet edhe lansimi i tyre. Serbia posedon diku rreth 82 sisteme raketore, e ndërto më sofistikuara është kjo që vjen nga Rusia, e që për mendimin tim është një presedan i cili nuk lejohet nga NATO, për arsye se Serbia është deklaruar si shtet neutral sa i përket edhe perëndimit edhe Rusisë, dhe armatimi i Serbisë me këtë lloj raketash tregon një ta themi kompleks të cilin e ka Serbia, nuk don më të mbetet jo e përgatitur si gjatë bombardimeve vitit 99 kur ngjeci, kur nuk funksiononte asgjë kundër teknikës së NATO-s, por është armatosur me këto raketa dhe sistemin e radarëve të cilat e detektojnë edhe deri në 300 km largësi aeroplanat kundërshtar dhe mund të lartësohen me lehtësi dhe të azgjasohen edhe në lartësira të mesme.
Musliu ka komentuar edhe të ashtë të quajturën qendër humanitare në Nish, që sipas tij, në këtë qendër janë servitur dhe postërvite njësi speciale ruso-serbe, si dhe spion, që kanë dalë nga kjo qendër të cilët kishin deportuar edhe tek institucionet e Kosovës. Që nga viti 2012, kur u hap kjo qendër humanitare në Thojza, gjithmonë ka patur zërat të ndryshme dhe lajme të ndryshme nga kjo qendër humanitare ruse në Nish. Është e vendosur afër aeroportit, e cila flet vetë për vete mjaft për shkak të lëvizjeve taktike, furnizimit edhe bartjes dhe materialeve edhe njerëzve të mundshëm. Domethënë kjo e tregon që nuk është qendër humanitare, por është qendër strategjike e vendosur afër një aeroporti në Nish. Dhe përbëhet nga disa ndërtesa dhe pretendohet që gjithmonë në këtë qendër humanitare stërviten shpëtimtarët rusë dhe sërb për shkaqe të katastrofave natyrore, teknologjike tjera. Që për mendimin tim është një maskim i naiv tepër dhe nuk kalon në atë aspekt nëse vështroni edhe vetë stërvitjen e këtyre shpëtimtarëve, atëherë e dalloni që në stërvitjen e tyre ka elemente të njësive speciale, stërvitjes e njësive speciale dhe njësive komando të cilat janë karakteristike shumë. Është për të çuditur se vetë presidenti Putin vitin 2014, kur ishte në Beograd, në vizitë në Beograd në paradën e atëhershme, ushtarake të Serbisë, kërkoi që stafi i kësaj qendre humanitare dhe kjo qendër humanitare të ketë imunitet diplomatik dhe të mos pengohet në asnjë mënyrë hyrja, dalja dhe lëvizja e tyre nëpër Serbi. Përmendim edhe fakti që në këtë qendër trajnuese që është shtjelluar edhe më herët në Republikën e Kosovës, çështja e spionëve rus prezent në Kosovë, e një nga spionet më famkeqe të asaj kohe është edhe Dragana Trivković, e cila është e trajnuar në këtë qendër përfundimisht, por edhe në qendra tjera në Moskë, e cila përbën, e cila ishte në fakt edhe udhëhecja operative në teren, po kjo është Dragana Trivković, e cila me vite të tëra punonte dhe vepronte edhe në Kosovë, por edhe gjetiu, mriu edhe gjërë në Ukrainë, mund të them edhe në aspektin e suksesit, ka patur sukses edhe ka deportuar edhe deri te politikanë serb në Kosovë, por edhe më tutje. Domethënë ky është rasti më flagrant i cili e mohon të gjitha veprimtarinë humanitare e cila pretendohet që është në këtë qendër humanitare në Nish. Pas vrasjes së Oliver Ivanovicit dhe paralajmërimeve për ndonjë konflikt të mundshëm në Kosovë nga inteligjenca ruse, janë alarmuar edhe përfaqësuesit e institucioneve vendore. Është presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, i cili pa deklaruar se Rusia po rrezikon një shekull përpjekje të progresit botror dhe një dekadë lirie të Kosovës dhe se sipas tij Moska këtë po mundohet ta bëjë përmes kanaleve të propagandës, inteligjencës, hakerëve dhe aktorëve politik. Se janë të gatshme Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian të parandalojnë shtrirjen e mëtejmë të ndikimit rus në Kosovë dhe krijimin e ndonjë incidenti siç ishte rasti me Malin e Zi ose me Maqedoninë, mbetet të shihet në angazhimet e ardhshme të SBA-s. Të dashur miq, kaq për sonte, për të informuar rreth temave të emisionit Udhëve, pëlqeni faqen e Facebookut Udhëve RTK. Mos harroni të na shkruani në udhëve@rtklive.com ose na kontaktoni direkt në numrin 045 145 222. Ne do të jemi Udhëve.